pira kështu në pjesën e dytë të këtij programi të drejtë për drejtë për ditën mbar, është e mërkurë dhe zakonisht kemi rubrikën tonë mjekun në studio. Është një mik i këtij programi, do të themi kështu, edhe respekton këtë program edhe sa herë është fjala për të qenë, sidomos në temat të caktuara, ai është i gatshëm për të ardhur. Pikërisht po flas për doktor Besim Gudën, që është në fakt kardiolog. Dje ka që në udhim edhe mini herë sot ka ardhë direkt në studion ton. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe dhe faleminderit për gatishmërinë, kështu që je gjithmonë gati për të qenë në programin ton. Aq më tepër për të diskutuar për tema të rëndësishme, sidomos për këtë temë që do kemi sot, ta themi për gjithë ata që na ndjekin në radio, por njëkohësisht edhe në ekran, sulmet në zemër tek moshat e reja. Faleminderit dhe edhe një herë mirë se ardhja. Mirë se ju gjeta, falenderit edhe për jush për mundësin që përmes ekranit të televizionit 21 të sensibilizojmë qytetarët e Kosovës, ndoshta edhe me gjërë ata që flasin Shqip, për problematikat e caktuara. Vetë natyra e misionit është e tillë, pretendimet tona janë domthonë të sensibilizojmë dhe të tregojmë për mundësitë e prevencës. Prevenca është shumë e rëndësishme, por është fati keq që asaj i kushtohet shumë pak rëndësi. Jo vetëm tek neve ku niveli shëndetësor i edukativo shëndetësor i popullatës nuk është lënë shumë për të dëshiruar, por edhe në vendet me zhvillim shumë më të madh shëndetësor, prevencës në përqindje i kushtohet një rëndësi shumë më e vogël, ndërsa diagnostifikimi dhe trajtimi të smundjeve sikur i kushtohet rëndësi dukshëm me përqindje shumë më e madhe, dhe kjo ndoshta është edhe një arsye se parametrat e matjes të problematikave pas, domthonë, me këtë prevencë janë pak më vështirë të matshme, ndërsa trajtimi është i matshëm. Kemi kaq pacienta, kemi bok kështu, kena trajtu kështu, kena bo. Doktor, ti ke ardhur sot nga Gjilani, atje jeton edhe vepron, ka vite dhe vite. A stresohesh ti për shembull kur vjen nga ajo rruga, ta nisim kështu domethënë paksa më? Unë po, rruga për Gjilan është një rrugë e vështirë. Është një rrugë e rëndë. Dikur ajo rrugë nuk ka qenë e keqe, por kanë qenë 20 makina që kanë lëvizën në drejtim Gjilanit ose në drejtimit. Tani në këtë komunikacion shumë të dendur, është e vështirë. Unë i bëj zakonisht ndoshta edhe vozis pak më ngadalë, po i bëj zakonisht një orë, edhe ka shumë probleme. Ka shumë probleme, është. Imagjinoj ata që udhtojnë me autobuz aty, imagjinoj ata që kanë probleme me zemër, jo stresi, jo ika, nuk ika, shkova në kohë. Të gjitha janë ato, po. Ndikojnë. Po, ndikojnë. Edhe temperatura sot. Absolutisht. Po, ja që jemi këtu ku jemi. Tani po e presim autoudhën të përfundoj, po kush e din se do shkoj kjo punë. Mje kanë qënë shumë dëmetura të larta gjatë këtyre ditëve. Gjatë këtyre ditëve kanë qënë temperatura shumë të larta. Po, temperatura shumë të larta dhe e kanë vështirësuën. Kanë vështirësuën dhe kanë krijuën probleme të një numër i madh i pacientëve. Por, nuk e kam nga afër zemrës me e thonën, një fenomen shumë i vështirë dhe i rëndë. Por shembull, në trajtimin na që e bojmi në spitalin tonë, për shkak të mungesës klimatizimit, domethënë, ndoshta kanë herë e mujmë me i rrezikuar pacientët. Mungesa. Po, mungesa në katin e tretë ku punojmë në repartin intern, spitalin e Gjilanit, është gjithherë më nxehtë se sa që është në ambientet e hapura. Çfarë do temperatura tjetër? Nga se ajo mbuloja është shumë problematike, liron shumë nxehtësi dhe është shumë bukur, shumë e fshirë. Imagjinoj edhe nxehtë jashtë, çfarë ndodh. Mirë, themi për të shikuesit tanë, dëgjuesit tanë, ata që janë miqtë këtij programi, sidomos të rubrikës Mjeku në Studio, natyrisht doktori është i gatshëm i hapur për të pritur
për ndonjë pyetje që ju dëshironi në lidhje me temën. Pra, në flasim sot konkretisht për sulmet në zemër tek moshat e reja. Keni numrin në ekran dhe them për edhe ata që na dëgjojnë në radio në këtë moment në +3344900021, urdhëroni, na telefononi ose dërgoni edhe një mesazh që ka të bëjë me temën tonë ndaj doktorit që besoj. Doktori merr besoj mesazhe edhe kur nuk është në punë. Po, absolut. Nga pacientë të shumë. Por çdo ditë edhe mesazhe të shumta, besa të thënë drejtën edhe shumë terapi e shumë udhëzime përmes telefonit. Nga telefoni, sot teknologjia. Po kjo është tani është ky është një realitet i sodit edhe është i patejkalueshëm, domethënë nuk ka pardon në ta. Patjetër duhet me vepru qështë. Doktori, këthemi pikërisht të këtema kryesore, naturisht, për dëgjojmë shumë kote fundit që përshka këtë sulmeve në zemër po shuan shumë jetë, po vdesin shumë persona, e kote fundit është shumë e përhapur një gjë e tillë. Madje një teori konspirative, thuhet edhe me një pas vaksinave, dikush e lidhë edhe me këtë, është një teori që qarkullon. Po, qarkullon teori tila. Shiko, një kategori e veçantë, domthonë në nozologji e veçantë është vdekja e beft. E ke parasysh? Vdekja e beft kur pacienti shuhet për më njëherë. Tek neve shqiptarët, kosovarët, po flasim përgjithësi, kur ndodh një gjë e tillë, gjithherë mendohet se është infarkti ose që i thojnë populli infarkt, ose që i thojnë pika në zemër ose sulmi në zemër, atak në zemër, domethënë e të gjitha janë të lidhura si pas filozofisë tonë, si pas mendumi tonë, janë të lidhura me atakun në zemër, që në fakt nuk është ashtu. Do në thonën, vdekjet e befta, po, vdekjet e befta e minutit, do më thonën, tek një individ që është i shëndosh dhej në momentin e caktum, mundet më përqenën e arsyeve të ndryshme. Një prej arsyeve, është mundet më qenën iskemia. Arsyeja më kryesore është çrregullimet e ritmit. Iskemia çfarë është konkretisht? Ta themi pak më popullore. Iskemi, do të thonë pamjaftueshmëri e enës së gjakut për me furnizuar me gjak indin apo rreth. Do të thonë nuk furnizohet mjaftueshëm ai ind me gjak për me i kryen funksionet të cilat duhet në kushte normale kryhen. Dy janë çrregullimet më të shpeshta të ritmit të cilat janë fatale. Është një farë i thojnë tajkardi ventrikulare edhe fibrilacioni ventrikular. Këto janë me përqindje dikon 80%. Ka edhe çrregullime tjera të ritmit të cilat mund me quhen në vdekje. Çrregullimet e tjera të ritmit të tipit të fibrilacionit atrial, të tajkardisë sinusale, të ekstrasistolave ventrikulare janë çrregullime të cilat nuk janë malinje edhe mundën me u trajtuan edhe pastaj njeriu përmendoj më u rikuperuan. 80% të rasteve, do më thonën të këtyne, është qajo iskemia për të cilën folëm. Tani, për të mbrojt, për të kursyën një organizum i ri, ne përflasim tani për shtimin e pacientve, për rritjen e numrit të pacientve me smundje iskemike tek të rritë. Ma përpara, për shambull, une kur këmë fillu me punuar, shefi jem, për shambull, kur në dejnë 40 vjetë nuk ka menduen në smundje iskemike. Ja, ka arë një gjaliri, në kështu, deri në 20 vjetë, a i ka thonë, ja, ka diçka tjetër, nuk mundet me pasën sol në zemër. Ndërsa tash, për shkaqe nga më të ndryshmet, për faktor nga më të ndryshmet, neve jemi të detyruar të dyshojmë edhe për pacientin 24, 25, 27 vjeçar se mundet me pasën sulm në zemër. Që më herët kanë qenë Mosha e re ka qenë absolut e protektume, e mbrojtur nga se vetë natyra të mbron prej gjanave të tilla. Por, me ndërrimin e ushqimit, mënyrës e ushqimit, me abuzimin me duhan edhe me alkohol, e besa për moshat e reja dhe me abuzimit me narkotikë, e rritë dukshëm, e rritë riskun për smundje iskemike të zemrës. Faktorët që kryojnë, që shkaktojnë problemet në zemrë, po flasmit natyres, iskemike dhe cilët mundën me shkaktuan probleme me fatalitet, ndonë dy grupe, jënë faktorët të pandryshushëm edhe jënë faktorët e ndryshushëm.
faktorët e pandryshueshëm në ato të cilët neve nuk mundemi me ndikuan. Është mosha, s'u ndikon s'është. Mm-hmm. Është origjinia, je mashkull ose je femër, periudhat e caktuara tregohet risku rritet. Është gjenetika. Domthonë është gjenetika, edhe me nivelin e takova një farë fenomeni, një shkrim interesant, edhe statusi socioekonomik që nuk mu duk shumë i vërtet, po jo, ndikon, po nuk mu duk shumë i vërtet. Do më si pas asaj, ti nëse e fukara, ki me mbetën gjata njetës, nuk mu nësh me ndryshu këtë status, a kupton? Unë besoj që njerëzit e ndryshojnë këtë status, do më nuk kjo status i ndryshushëm. Ndërsa, faktorët e ndryshushëm, jënë, shtypja në altë e gjakut, qërregullimi i ndyrnave, diabeti, në kuptimin që me rregulluan sheqerin në gjak, mm-hmm. pesha trupore, obeziteti, paraqet një faktor shumë të madh të riskut për smundjet kardiovaskulare, jeta sedentare, përdorimi i shtuar i krypës dhe i ndyrnave të ngopura, përdorimi i duhanit, përdorimi i duhanit, përdorimi i alkoolit, të gjitha këto janë faktor të cilët ne mundemi me ndikuar në mënyrë me e prevenuar një smundje iskemike të zemrës. Mirë, dikush na shkruan thotë, përshëndetje, kam pyetje, a mund të jetë shenjë e sulmit në zemër kur fillon shtrëngimi në gjoks dhe vazhdon me dhimbjen e krahror ose mos mund të jetë një atak i vogël, por që a mund të shkojë në atak të madh sepse edhe rrahjet e zemrës rrin shumë lart. Shkruan Elisa. Zakonisht se në popull ekziston një farë bindje, do unë e pës keni pas ju nëre problem me zemrën, më do këtë këmë pas njëre një sulm. Sa të ka zgjatën ai sulm? Më ka zgjatën një 3 minuta. Nuk zgjati infarkti i zemrës me 3 minuta. Është në sekonda, më duket atë? Jo, infarkti nëse është proces i cili do zgjat me orë, po. Pastaj ne e përcjellim biokiminë, përcjellim laboratorin, përcjellim, nuk kam mundsi, ka njerëz që e kalojnë edhe në kom. Por ka njerëz që janë me diabet, për shembull, ngjeshmëria aty ne është më e vogël, ai e kalon në kom. Po, pastaj na me metodat e tona diagnostike mundemi me pasë i njëjti dikush prej tyre ka pasën apo nuk ka pasën infarkt. Pra të mos friksohet në një farë. Jo, shiko, për moshat e reja, prap, edhe pse është shtuar numri i atyre, nuk është gjendja për mua alarmua dhe me u friksuar qatë shumë, se normal që edhe matutje, biologjia e lunë në rolin e vetë. Është e pa mundën një enë e gjakut të një gjali ose një vajze të re, me pasën qasë ndryshime aterosklerotike ose të ngushticës, të kryimit të plakave aterosklerotike, depozitimit të ndyrës aty, edhe me shkaktuar një infarkt. Mi e presim një telefonat në këto moment, përshëndetja. Përshëndetja. Urdhëroni. Kisha pas mësi me pyjtë dektorit një qaj, ka vojzën është 30 vjeqë. Po? Po jetën në Zvicër, po aso i ka thonë që i ka lodhje në zemër shumë. Tani, kjo mundet me qenën, është diagnoz pak ma e gjonë, është ma fështirë prej këtujt me dhonën në farmendimi, por i kanë ata, shiko, edhe pse në Zvicër e në Gjermoni bashkëqytetarët tonë, po e kanë shumë fështirë me bon termin të kardiologu, edhe po kanë shumë fështirë me pasën, do më thonën, edhe për shak gjumës e problemeve të tjera, por ata, nëse të ta arrin me u trajtun, unë e besoj që ajo punë shkon mirë, ndërsa ka edhe smundje të tjera të zemrës që nuk lidhen me këtë problemin e iskemis ose të endve të gjakut të zemrës, në të cilët zemra është e lodhën në thojz, apo them se ekzistojnë terminologji tjera mjekësore me të cilat pacienti nuk ndihet mirë. Por sidoqoftë, trajtimi atje është nëse arrihet me u bë termini dhe nëse arrihet me shkuën për një mes që duhet, atje trajtimi pastaj është profesional edhe çysh parashojnë udhërofys të klinik për trajtimin e smundjeve të caktuara. Mirë, doktor, rikthehemi një herë tek tema jo, natyrisht me lidhje me sulmet në zemër tek të rit, përpara nuk ndodhte një gjë tjetër, nuk kishim apo nuk kishim statistika. Përpara nuk kishim diçka tillë. Por po them, tani vdekjet e shtuar, mënyra jetesës, mënyra ushqimit,
mënyra ushqimit, aktiviteti fizik, shumica jon po rrin në telefon, domethënë obeziteti që është një pandemi botënore që në Amerikë është nuk di përqindjen e saj, vetëm njerëzve janë obez. Besa me qujtën stresi ka stresi ekziston prej momentit kur është linjë njerëzimi, por një formë stresi tani pak më ndryshe, më i rëndë, më i vështirë për mua më menaxhuan ambicie shumë të mëdha të njerëzve për me arritën. E ke parasysh në kohë të caktuar të kaluar ka qenë e kena bë bukën, e kena bë drunt, i kena bën edhe turshia ti kemi, nuk ka në far problemi tjetër. Teknologjia, komentet, ka njerëz që për shembull lexojnë një koment dhe stresohen. Po. Ka njerëz që stresohen, ka njerëz që friksohen prej komenteve. Prandaj unë këtu po du me shprehen një mos thom një dritë, po një rrezë drite, po me thonën se situata nuk është alarmante për të rinj, por është e arsyeshme për me pasën kujdes, nga se çdo kujdes është i nevojshëm. Neve i bëjmë një kontroll teknik makinës e cila blehet me parë, që është hekur, e nuk i bëjmë vetvetes një kontroll rutine. E ke parasysh në botën e civilizuar, ata i pyesin thotë po unë ai kemi kontrolla vjetore. E ka kontrollon vjetor. E ka nga nenë që njerë në 10 vite. Njerë në 10 vite është mirë, ka nga ata që shkojnë fa. Ose atjere kur jemi në rrezik. Ka pacientë të cilët me lavdrojnë doktor 75 vjetë i kumbo, kur të doktori shëmë shku. Kjo, me një farë mënyre fletë për shëndetin e tyne që është mirë, por në anën tjetër është gabim 75 vjetë me i bua mësë me shku në të doktori. Është nonsens. Dikush tjetër është me ne për shëndetja? Përshëndetje Maksi, Agim Berisha nga Zvicra. Mirë se erdhe. Ndo një pyetje keni? Po, kam një pyetje për doktorin. Po? Unë e jetoj në Zvicër, që shëdini ju, por dhe në Zvicër dhe në kretë visët të botës, mas vaksinës të Covid, kanë ndryshu gjendja të rritë dhe të rejat me të madhe. Edhe aty do të kisha pyet mjekin se ka ndiku kjo vaksin për gjithë populatën anëmbar. E përmëndëm ne paka shumë dhe shkom të kajo teoria e konspiracionit në fakt që përmëndë gjithandej. Mje, kjo është pyetja jote, apo? Pyetja e dytë është pse rinia në përgjithësi në Evropë dhe në Kosovë dhe kudo që janë të stresuar në atë mas prej teknologjisë të avancuar që ajo ju ndikon edhe në mënyrë psiqike, po edhe fizike, po edhe shëndetësore. Pyetja ime është kjo e fundit. Ok, faleminderit shumë, të përshëndesim. Atëherë, është nuk është vetëm kjo teori konspirative që domthon që diskutohet. A është gabim ta lidhim ne për shembull me vaksinat me tani unë prej natyres jam person i cili nuk përjashtoj kur gjo për mundësis. Po. Nuk e përjashtoj kur gjo. Ka teorie, po. Ka teori. Disa raste që kanë ndodhen, si kur flet që ajo vaksin ka mundën të ketë efekt negativ në anë të gjakut dhe të shkaktoj problemet të cilat ma vonë janë manifestuar. Kemë dhe disa raste të njoftën, për të cilat e kemi një dyshim që nuk është i bazum, se dyshimi i bazum du të me qenën i mbështetur në shkencërisht. Nuk mund është na, për shambull, e kemë një rast, një kusheri jemi, një daj, këto nuk janë dyshime. Janë këto teori konspirative të cilat ka njëre për në e rëndojnë pak jetën. Për shambull, ka teori konspirative, është një profesore shumë e njoftë në Turqi, e cila flet për kolesterolin. Dhe është, dhe ka, është një grup shumë i madh i njerëzve, është një lobby i tër i doktorve të cilet janë kundër përdorimit të preparateve statinave, domonën i lashnave të cilet janë për të ullur i ndyrna në gjak. Si pas tyre, niveli i kolesterolit në gjak nuk paraqet rrezik për smundjet ishemike të zemrës, por është inflamacioni ose dëmtimi i anës së gjakut si faktor primar e pastaj vjen deri te kapja, në fakt lidhja e yndyrnave e sidomos LDL kolesterolit në anën e dëmtuar fillimisht për me shkaktuar. Po këto janë
teori konspirative, vështirë të menaxhojmë, vështirë të dokumentojmë dhe çka është më e mira, ma mendoj që të gjithëve neve na takon përveç konspiracionistëve që mirën me kësaj sene, se janë po mendoj interesante për publikun i zgjojnë kërshëri, është bojnë po mendoj bojnë çefet e veta. Përndryshe neve, unë si profesionist shëndetësor, neve unë mbështetem vetëm në ato çfarë thonë udhërfyst evropian të trajtimit të smundjeve, po mendoj për trajtimin e smundjeve kardiovaskulare dhe çka thot shkenca aktuale mjekësore. E ka thonë një profesor i njoftë në Shtetet e Bashkuara, ka thonë, po më glikura po më dridhët, kur pju shpjegoj doktorve tri, kur po e di që mas 50 vjetë, 50% e qësaj shka ju ku më shpjeguan, nuk është e vërtet. A më ka thonë, une nuk e di cëla qaj 50%. A kupton? Do më thonën, shkenca ndryshon, jeta, nas sot po e trajtojmi, nas sot që të smuj po e trajtojmi kështu. Mas 50 vjetë kanë me thonë kolekte tonë, qka kam bo. Sigur se une, që po i shofi që kanë trajtuar, që shë kanë trajtu kolegte mi. Për shambull, një kolegi imi në tregon specializant i Zagrebit, për pa mjaftu shmërin e zemrës, kur ka qenaj specializant atje, beta blokatort, i jonkon barnat kryesore të kontraindikume, zbon me dhonën, beta blokator, pacienti me insu, pa mjaftu shmërin e zemrës, zbon me dhonën. Sot, beta blokatort jonë temeli bazik në trajtimin e pa mjaftu shmërin e zemrës. Do mora shikoj sa ka lëvizën. E kupton? Edhe mjekësia, po, mjekësia se po shkën. Evolon kjo gjithmonë shkon në evolon. Mirë, doktor, do ndalemi për 30 sekonda, kemi marketing, më pas do vazhdojmë okay, bisedën. Rregull. Sigurohem që të kem net të qeta, sepse nuk dua që asgjë të prish ditën time. Everyday Sensitive me pambuk, Maxi Night, me gjatësi ekstra dhe me teknologji Center Plus, për mbrojtje maksimale nga rrjedhjet dhe një mbulesë me përmbajtje pambuku. Everyday Sensitive Maxi Night me pambuk, përthitje maksimale, mbrojtje maksimale. Mirë, rikthehemi në studio, edhe ku ka marketing, ne kemi edhe pyetje kështu. Oh. Edhe pyesim doktorin Besa dhe kolegët e mi që janë atje në regji, që në fillim ku e kanë parë, kanë nisur me pyetjet, por ndoshta një pyetje nga fundi mund ta bëjnë, do t'ja lejojmë, ha? Po, gjithsesi. Djembe se mos arjanit në regji. Gjithsesi, po. Okej, okay, ja ku janë atje. Mirë, ndërsa ne vazhdojmë sulmet në zemër tek moshat e reja, kjo është tema për ata që vijnë tani në këtë program, në trish në këtë pjesë të dytë të kësaj bisede. Me doktorin në studio është Besim Guda, kardiolog. Më bëri përshtypje kur fole për shëndetin, për sportin, për ushqimet që edhe kanë ndryshuar tani dhe ndikojnë në sulmet në zemër, sidomos për ata që janë duanpirës, edhe për ne që nuk kemi duanpirës, edhe kemi shoqërin duanpirës. Kam lexuar dikun, po pijet e gazuara ndikojnë? Shiko, unë nuk kam lexuar për të dhënë për publikime me të cilat pijet e gazuara shkaktojnë edhe rrezikojnë shëndetin në kuptimin iskemis në kuptimin e infarktit. Por pijet e gazuara tani më ka studime që për shkak të asaj pjesës gazuar mundën me ndiku në çrregullimet të ritmit. Domethënë, po në çrregullimet të ritmit, edhe pastaj ato çrregullimet të ritmit zakonisht nuk janë maligne, por në rastet kur juve zhvuani nga problemet kardiake, atëherë ajo mundet me qenën një trigger, një diçka që e kanë dhezën një problem. Andaj, këto pije normal që duhet me pasën kujdes edhe mas me ndalë krejt, po me mas. Në faqin të dy, po pijet energjike? Pijet energjike? Përdorën me të madhe? Po, përdorën me të madhe, ato nuk janë të preferuar, me në kardiologët nuk i preferojnë. Unë kam disa raste
individuale aty në kujdestari ton spital, po në kujdestari ton spital, për shembull, kemi raste që vin i kumpi 5-6 Red Bulla, për shembull, i ka shkaktuar taikardi, është pacienti ose ka çrregullim tritmi në formë të ekstrasistollave, qofshin ato ventrikulare, qofshin atriale, të cilat në fakt nuk janë shumë të rrezikshme, por pacientin e bojnë me undjen shumë keq, edhe ai ndihet shumë keq edhe është derisa stabilizohet, edhe na e kuptojmë e dimi që risku ka qenë prej këtyre pijeve. Dhe që po përdoren shumë edhe nga fëmijët. Po, kjo është e keqe shumë, po përdoren nga fëmijët pa kontroll, po tani çfarë mund. Ne duhet me treguar edhe fëmijëve edhe trinjve edhe prindërve të tyre që këto nuk janë gjëra të mira, nuk janë pije të cilat duhet përdorur. Normal ndonjëherë të gjithë abuzimi i tyre, përditshmëria me to është problematike. E kumpi një Red Bull një herë në mujë, nuk paraqet kur farë problemi. Por, unë e kumpi 5 Red Bulla për çdo ditë, kjo është problem. Bilum, unë për shofi këta bashkëdhëtarë tonë që po vinë prej Zvicrës, ata janë shumë dashamirë dhe sigur me thonën, janë shumë të mbarun nga Red Bulli, për shembull, pinë rregullisht, ja mu kjo më që nuk do duhem. Kjo më zgjon nga gjumi, më jep energji, kurvoziti, kur kështu po jo. Mirë, përshëndetje, thotë jam në 45 vjeç, jam me shtypje të ulët, çdo dy herë më ka ndodhur, më ka ra shtypja 50 me 30, sa është e rrezikshme, na shkruan Flora. Shtypja është e rrezikshme, para shtohet kjo pyetje në gjithmonë popullat, është e rrezikshme shtypja e ulët. Shtypja e ulët është e rrezikshme në momentin kur ajo paraqet problem për funksionimin e organizmit, në momentin kur ato do më thonë nuk ka mundësi me e furnizuan organet, indet me i furnizu me gjak. Varsisht, për shambull të dikush një shtypje 90-60, ajo është imësume dhe regullisht jeton. Varet për konstitucionit, ka njërës janë të zalt, gracil, aj me 60-90, ose me 80-70 jeton regullisht. Por, tek individet me pesh normale, tek individet që duhet të kishin dikun një shtypje 120-80, rëmja e shtypjes mundet me ju shkaktuan po mendoj probleme në marramendje, në humbje të vetdijes, në lodhje, në pamundësi domon në molisje, edhe pse po them të drejtën, na nuk kemi barrë në të cilat e ngrisim shtypjen, ka qenë përpara një orcipenalin, po na tash nuk kemi, edhe terapia më e mirë është përdorimi i kripës në mënyrë që ajo far shtypja të ujë, do mënë kripa e thith ujnë edhe në atë farë në rjetin vaskular rritet sasia e langut, edhe në këtë mënyrë mba shtypja. Po të thëmë drejtën, nuk po flasim nga përvoja jonë, e kemi pak të vështirë me diagnostifiku arsyet, vetë nësë është në arsye madhore, për shambull, që ka probleme në i tumor t'i kune sësën, me cilin na, pas ta e lidhmi, për ndryshe, ka disa pacientat të cilët vinë kohë mas kohë me shtypje tullt, edhe kanë probleme të tila, ankesat i kanë tila, po na nuk arrimi shumë për me diagnostifiku. Unë shofi edhe pacienta bëgjermonis, paciente, për shumë në këtë ras flasim për gjinin femërore, të këti edhe këtë ka tërguar që gjdo gjë që ka ardhur në probleme që ka me zemën e ka nga familja, nga shqetësime, nga bashorti, dhe qëfar rekomandimi jep ti, për shumë, se kjo është një nëca raste që du të jeshtë dhe psikolog? Zakonisht po, pa dilim du është tjesh, po mendoj i but, i urt, i pranushum, i kapshum në bised, edhe pse nuk është lehtë, Maksi. Nuk është lehtë. Tani unë e kum dalëm prej një dhomës të reanimacionit, ka vdek një gjallë 35 vjetë, tashi e mpret pacienti tjetër, me të cilin unë e dura me pasën një sjelje shumë të mirë, është e vështirë. Unë atë ditë... Do t'jesh e refresh për sëri, e? Unë atë ditë jam shumë i shqetsum, jam shumë i tendosun, jam me nerva, unë në shtëpin time, nga njëherë më thojnë familjarët, po i bjen, po i bartë problemet e punës. Që është që nuk do duhi me ndodhën, po ndodhë, se jemi qenje emocionale, jemi qenje sociologike, jemi sociale, jemi qenje, do më nënë, biologike, në këtë mënyrë ti
i transmeton edhe ato që ka ndodhur punë. Po na ndodhin raste të tilla, na ndodhin shpesh raste të tilla. Me ato raste na e shohim që problemi bazik nuk është problemi i zemrës, problemi bazik është në shqetësimin e saj. Ne i japim një terapi momentale, por në zakonisht tani me qenë se spitali e ka mundësinë e konsultojmë psikiatrin. Konsulta e psikiatrit vjen në këtë raste ajo e cila e mundet me ndihmuar më shumë pacientin. Ndo, ka ndo, po, që shoqë, që si. Përshëndetje, ku t'i themi? Përshëndetje. Po? Unë dua me përshëndet doktorët, jam një pacientë 50 vjeqare, e ku mjek gjimin për kancerit, po ta është ona e majtë, më ka dollë një pikë në zemë, ka njëherë u më dhemë në ka gjivi. Nej, a ka problem t'i shka? Më kanë thonë që një pikë e ki. Ka një pikë në zemër, nuk e di nëse u kuptua mirë për. Po, unë po mundam me po mendoj me imagjinua, ama kjo shprehje tash kur pacienti tentohet t'i tregohet në mënyrë popularizuese, domthonë në mënyrë në gjuhën që e merr vesh, tash është problem mjeku se cilën gjuhë e ka zgjedhë, kupton? Për shembull, dikush i thotë është një pikë, dikush është një shenjë, dikush çfarë mundet me qenë ajo pikë, çfarë mundet me qenë ajo shenjë? Tani është pak e vështirë me asaj. Nëse po mendoj. Nëse ka pasur një ndërhyrje, po, pësmundjes bazike, ka mundën me qenë në ndonjë perikardit, ai mbështjellsi i zemrës, domthonë në inflamacion i saj, pastaj ai kur tërhiqet lëngu, ato shtresat mbështjellësit perikardit ndërmjet vete kur bojnë ato lëvizje mundet me shkaktuar dhëmbje ose në ndryshim të kohës mundet me shkaktuar ndonjë dhëmbje, nëse është ajo nuk paraqet ndonjë rrezik për pacientën. Dikush që shkruan thotë jam 58 vjeçare, tensionin e kam 160/60, por pulsin e kam 40, por herë bjen me 30, më bjen thotë kështu. Unë përdori për tension në triokardin, bjen e ditë. Unë zakonisht me pacienta kur diskutoj për këto të rramet e zemrës, e kom një filozofi ndoshta po më shumë popullore për mjë treguan, kujt i rrez zemra më ngadal jeton më gjatë e kujt i rroma shpejt jeton më shkurt. Pas ngadal i rrej breshkës jeton 200 vite. Sipas një logjike duhet të ketë diçka këtu në këtë fenomen. Nëse me 40, do më thonë, nëse me 40, po nuk keni simptoma, edhe unë besoj që kjo 40 që është në gjumë, nëse me 40 edhe nuk keni simptoma, atëre pacienti është në rregull. Është në rregull. Do jetojë gjatë. Do jetojë gjatë. Se sa është normalja për shembull? Normalja 50 deri në 100. Para kanë thonë 60 deri në 100, tash i po thonë edhe 50 deri në 100. Bilëm sportistat për shembull, unë për vete e kam 58, 57 trurat e zemrës edhe funksionoj mirë. Ku t'i themi tani përshëndetje? Përshëndetje juve stafit gjithashtu dhe doktorit. Vetëm ngjeni edhe pak zërin të lutem, në telefon pak më mirë për të dëgjuar. O po. Urdhëroni. Dishta ta pyes mjekun, unë kam pas një rast, unë jam me dhoni nga Gjilani aty afër spitalit. E kam pas një rast, jam kone vetëm me smis që gjyshe dhe nuk isha mundësi të thirë në telefon dimin e parë dhe kom pas qatë që gjysë ore problem dhe gjuha mukasis, kom ujtas me fol, goja mukasit, tani mas një ore ka ardhë bashkëshortis, ka qenë aty, edhe kom shku në emergjensë, kënina më thanë tensioni është normal, se di, kom ato një injekcione, kom pas urinu shpesh në atë moment, edhe kështu që nuk më tregun a kjo kom pas nga në cmin zemër, se shpesh kam problem që është një shtrëngim edhe afë shpinës. Së më kanë tregu kur gja? Nëse të kanë liruën mërënda ditës, nëse e liru mërënda ditës, nëse e trajtu vetëm në emergjensë, nuk ke pasën sëllëm.
nëse e liruan brenda ditës, nuk ke pasën sulm. A do të kish sulm, a nuk do të kish, kjo është vështirë për me e ditën, po brenda asaj kohë nuk ke pasën sulm, se kolektet tonë e din, e lexojnë mirë e ka gjenë, ekziston edhe mundësia e kësaj far analizës laboratorike që quhet troponin, edhe me këto dyja, zakonisht neve, edhe pse domon gjithmonë, në një rast mundet edhe me ikën edhe sen, po në shumicën e rasteve nuk asnjë. Po mundet një krizë hipertenzive, për shembull, nëse e ka pasur shtypjen shumë lart, ajo mundet me u paraqitën në një gjendje të tillë, ose edhe një çrregullim të ritmit, për shembull, një tachykardi paroksizmale supraventrikulare, domthonë ku tërëmat e zemrës janë mbi 150, atëherë tek pacienti që somsuar me përjetuat faringjesie, ajo është bukur, duket e rond, a faktikisht nuk e rrezikon jetën. Kemi një tjetër që na pret tani, përshëndetje. Alo. Alo. Po, përshëndetje, dëgjoni vetëm, ulë pak zërin. Ulë pak zërin në televizorit, të lutem, e dëgjohemi më mirë dhe presim pyetjen më mirë. Po, ju faleminderit, ju përshëndesim për emisionin. Faleminderit. Ju përshëndesim edhe doktorin. Jam një paciente që kam një problem me traumat e zemrës, që disa vite tash më ka shpeshtuar, edhe une asë njëherë nuk kom ujtë me arritë me shku në atë moment kër kom të rahurat, me mbri, vesh njëherë në emergjensë, më kanë dihgu, më ka kalu. Tash po shkoj të shdo kush, po më thonë e pas ju në qatë moment me bojë ka genë. Kër mu mojnë të rahurat e zemrës, shumë, bjenë tensioni dhe aparati nuk ma motë fare. Asë një barë nuk kom ujtë me arritë të mjekë, të disa mjekë që më shku me përdurë. Që kam kishës të gjëru, kjo më dollë për i ratët, asë kur buëm nervës, asë kur ljodhem, asë kur e që shkallav, asë nuk e di që ka është për shembul. E tash, une po kërkoj një ndzim, Fatime, kam së gjërani me po. Po, Fatime, ndëgjom, ky problem e kemi të shumë njerës, e kemi të shumë gra dhe të shumë bura, e sidomos të ri. Si pas asaj që ju po e përshkruni, edhe e kombinje se qashtu është, kjo është një qërregullim i ritmit, i tipit, ose është tachykardi paroksizmale supraventrikulare, që i thojmë, ose jënë epizodet të shkurta të fibrilacionit atrial. Tani, për me mujtën me ditën, është problem se ti sare që shkojtë të mjeku ti në KG nuk mund është me zonë që rregullim të ritmit. Me e bo holterin 24 orë që na e kemi holterin 24 orë, ja japëmi pacientin 24 orë, po dhe është problem se ty qatë ditë mundet mësme të rokon, apo kupton? Për këto raste, do më thonë, mbotën dikun jashtë, janë që të loop recorder që i vendosën në lëkur në trupin e pacientit, edhe i regjistron për shembull 6 muaj, 1 vit, regjistron edhe tregon për çdo çrregullim të ritmit që ndodh. Nëse ky fenomen ju përsëritet shumë shpesh edhe ja bën jetën shumë të rëndë dhe të vështirë, është mirë me shku te elektrofiziologu, ka mjek të cilët mirën vetëm me këtë problematik, të cilët mundet me bëhen të ashtu quajturën studim elektrofiziologjik dhe djegën ose ndërpretet nëse është rrugë aksesore ose nëse ka vatra të shtuara me ektopizëm, ato djegën edhe zgjidhet kjo farpunë. Po e shihni, po nuk ndiheni mirë domthonë kur ju ndodh një gjë e tillë, po e kuptojmë, po sipas të gjitha gjasave, nëse çysh po e përshkruani ju, kjo nuk duhet me qenën jetë kërcënuese. Nuk duhet me qenën jetë kërcënuese deri në një moment kur ju arrini një ditë ndoshta me një dikun me zonën, me një EKG, se cili është problemi bazik që po ju shkakton, cili është problemi, cila formë e tachykardis, cila formë e çrregullimit të ritmit është tek ju, dhe pastaj në bazë të asaj formës që zbulohet është edhe tretmani adekuat. Por këtë smundje do të thotë edhe në ÇKU, domethënë kanë filluar normal janë rezultate fillestare, po diku në region për shembull Shqipëria, Maqedonia, mos flasim për Gjermaninë, Zvicër, ato këto probleme zgjidhen në mënyrë shumë suksesshme. Ku ju themi përshëndetje? Përshëndetje. Po? Po tras nga Feja, jam Elemazia. Deshka respekt spari për doktorin edhe juve, për këtë emision. Deshka që pësë të kulli i përhershëm që unë veç e kam, a mund të ndikoj, si pa unë mendoj logikisht, por ju e dini ma mirë, a mund të ndikoj në dopsimin e zemrës? Nëse këtë kol, më varët prej qka e këtë e kini? Për shamull, ju mundeni me pasën kol nëse përdojnë ACE inhibitor, do mund do i lashna që jënë për shtypje.
mundeni me pasën probleme me mushkëni. Mundeni me pasën edhe në smundje intersekcionale. A? Smundje intersekcionale e mushkënive. Jo, nuk kam shënime, nuk kam ide se mundet një kollitje e vazhduar me dëmtuon me dëmtu zemrën normal. Vet fenomeni, domthonë procesi i frymarrjes, qarkullimit të gjakut në mushkëni, si atë qarkullimin e vogël të gjakut, diçka ndikon, po nuk kam lexuar se kollitja e shpeshtë ose e shumtë i e atakon ose e rrezikon në mas të madhe zemrën. Na trembi edhe neve se do nga një kollita pak si shpesh. Mi shkojmë tek një tjetër që na pret tani, përshëndetje. Mirdita. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po të presim për pyetjen tënde. Ok, falënderit. Përshëndetje edhe për doktorin studio, përshëndetje edhe juve. Po. Disa një pyetje kam për afërsi për vjetën teme. Është një moshë dikon 76 vjeçare, që shpej më hiret mas luftës, ka qenë me hipertension, është me terapi, në kryesisht tensionit. Tash është normal me tension, normalisht nuk është që ka probleme për gjatë terapisë, po vetëm ka probleme me ojtjet kombe. Për vjerën e kishe këtë pyetje, apo ja? Po, po, për vjerën. Sa mirë një nuse për vjerën. Shiko, nga gjyra e zërit, po të regon që je të umërzit shumë për vjerën, që është mirë, janë të rallë këta. Që duhet me këshyrën terapien bazike që e ka për shtypje. Osh një bari amlodipin e ka emnin, nëse e ka në terapi këtë bari, do mënën shumë shpesh pacientat e kanë këtë bari në terapi, nuk e din, është mirë me liruan prej kësaj prej terapis, nga se ky bar i shkakton ajtjet kombe. Ajtja e kombe ka etiologi të shumët. Për shembull, një prej tyre pa mjaftueshmëria e zemrës, kur është një stadi mjaft i tej kaluam i po mendoj një stadi i avancuar i pa mjaftueshmërisë zemrës, për shkak të pamundësisë për me qarkullu gjaku, ka edema në periferi. Ajtjet e kombëve është edhe qarkullimi venoz i kompromituar të njerëzit. Ajtjet e kombëve ka edhe problemet inflamatore. Ajtjet e kombëve ka edhe hipoalbuminemia që është pasojë dëmtimit të veshkëve, pasojë dëmtimit të mëlçisë. Prandaj duhet me hulumtuar krejta këto farë dyshimet edhe me provun me diuretik nga njëherë, jo nga njëherë, po shumë shpesh me diuretik këto edema të rrihen edhe pacienti ndjehet mirë. Domonë doktor, diuretik me u kallëzuan për barnat të cilët janë në popull që njihen si barna që të qojnë me derdhën ujë më shumë. Ke punë sot në Në Gjilan ke punë? Po, kam. Më duk do të mbajmë këtu shumë, se ka shumë telefonata. Përshëndetje, ja? Alo, përshëndetje. Po, mirë se erdhe. Po, për të të vjeqare, mirë po, zakë mirë se më në shtypje tërt. Mirë më ka ndodhë dy herë, më ka rotë shtypje 50 me 30. So është e rrezikshme kjo? Unë edhe një herë, Flora, shikon, unë nuk më varët shumë pi konstitucionit juve. Nëse jeni me peshë të ullët, nëse nuk keni shumë peshë, do më thonën, nëse atë cirkumferencën e kraut e keni pak matë vogël, do më thonën, nuk, po zakonisht pacientët me shtypje të ullët, nuk është se jënë të rezikum për jetë, apo këpëton, ndërsa është e mirë, normal që është e mirë me tentuon, me kërkuon, do më thonën, me kërkuon shkakun pse po ndodhë kjo, nëse mundemi me gjithën shkakun pse po ndodhë kjo, e para, edhe e dyta, nëse ju jeni zakonisht ju ndodhin këto sene, është mirë që në ushqimin e ju të përditshëm, për dallim pi të gjithë të tjerëve që ju themi mos hani kryp, juve më thonën hani pak më shumë me kryp, përdorni preparate të krypës, po mendoj ndonjë kso ndonjë kikirik kso far smoky esen të cilat kanë mjaftu shumë kryp për me mujtën me ngritën pak shtypjen, po edhe pozicionit të më thonën nëse për momentin është keni njeheni shumë keq pozicionit shtrirë me këmbët pak të elevuara e rritë këthimin e gjakut në zamër edhe përmirëson në gjenjën klinike tuaj. Te primi me kryp apo te primi me sheqer më shumë ndikon? Se përmëndëm disa herë kripën. Shiko, të bardhat e zezat që të njerëzimit mili bardh
kripa bardh, sheqeri bardh, domon edhe pse të bardha, po dalin të jenë të zeza. Tani po lexojnë, po thotë, nëse dikush i ka anë të gjakut kejt pastra, pyete se kur s'ka ngrënë sheqer. Tash. Edhe këto janë teori për të diskutuar, kupton? Por normal që kripa për shembull ka rrezik për smundjet kardiovaskulare, ka rrezik më të madh. Për shëndetë të dikush, kur bëm nervoz, si kur më zjetë fryma nga pak dhe më vjenë si goksim. Oshtë e vërtet kjo, ju ndodhë të gjithve kjo. Tash manifestimet të klinike, manifestimet klinike të sej cilit jonë ndryshe, dikujna i zjetë fryma, dikuj i dhem gjoksi, dikuj i rrej zemra pak ma shpejt, dikush ka probleme tjera, por në përgjësi, do më nënë, këto e nësajnë që te i kaluan. Kam një pyetje për doktorin, ka shumë pyetje në fakt dhe shumë telefonata, para 2 muajve thot pata tension të lartë të gjakut 200 me 130, më ka lënë në korridor me prit derisa më ka ardhur rendi me hyqje qashtu me ça tension të kard pra në Gjermani ka ndodh. A është rrezik tensioni kaq i lartë? Shiko, me këtë shtypje të me këtë tension. Po, kjo është temë që duhet gjithmonë me pasën, domthonë me bisedu edhe me në Gjermani të lënë me pritë. Apo shef, të lënë me pritë në Gjermani. Mm-hmm. Tenan nuk guxojmë me lënë me pritën. Po në Gjermani kur e merr tani shërbimin, e merr shërbimin shumë të mirë. Te unë nuk prit mjaftuar, ama shërbimin nuk e merr. E vlerësojnë. Shiko, tension, unë në Gjilan i thëm pacientëve, i kam 200 pacienta në Gjilan, qytetin e Gjilan, 200 që e kanë 200 me 100 shtypje dhe shkojnë kur të doktori. Edhe i kam një 30, të cilët e kanë 160 me 80 dhe kanë sulm në trumë. Apo këton, e vlerësojnë, vlerësimi, normal që është e naltë kjo shtypje, normal që duhet më stabilizu, po ata kanë, e kanë udhërëfyst, aj nuk punon, si kurse une, për shumë. Une, ka shtypjen e naltë, zbritja shtypjen nga i këtu. Jo, a ka udhërëfyshin, a e din, që ka që është që të, mjekësia interne, e si do, edhe kardiologia, mbështetët në rutin, në rutin, dhe nuk duhet përfunduar së menduari. Do më, me Nike, mjekësia në botën e civilizume tani është me Nike. Këto dush me bo, kur të vinë rezultatet, diskutojmi. Për dalim prej nesh, që jemi me një situatë shumë më të vështirë, për shembull, se cili prej nesh që takohet në emergjencë me gjithfa rasti, duhet me qenën me 100 pikë pyetje për me mujtë me ardhën të rritë një diagnozë e saktë. Keti një kardiolog të ndin, kur ke nevoj për zemrën të ndë si doktor, apo je kardiologi vetës? Jo. më ka ndodhën, kum trajtu familjar shumë të afërt, dhe e kum vërtetu që është shumë gabim. Domthonë nuk bën, edhe nga se aty investon edhe emocion, edhe në vetën më hiqë, më hiqë. Nuk mundesh. Jo, nuk munda, preferoj, jo veç kardiolog, po cili do me qenë një mjek internist, me më trajtuon edhe çka të dojnë të më japin, unë mi thonë, nuk i thamë jo se në vetë vetën nuk mund na, jam subjektiv, nuk jam, ai tjetri do të me qenë në maj asit. Nuk e di regjia nëse kanë një pyetje, Arjan, të kjo pyetje ime fundit, është, po mbajta një, pyetje ime fundit, pastaj ke rallën Arjan. Pyetje ime është, kote jo fundit, po shpesh në dëgjën gajme se fila personin mosh shtyrë apo nuk e di moshën ka vdekme për në motel. A mos ndosha përdorimi i disa substancave që të njohën në popull si mjaltë të atë ndryshme për zgjatjen e aktiviteteve seksuale ka ndiku në zemër? Po, gjithsesi, është e vërtetume edhe është e njoftun kjo. Përdorimi i preparateve të tilla shkruan edhe në udhëzusin atje, shkruan që përdorimi i preparateve të tilla nuk bën me ndodhen pa konsult me mjekun ordinues. Qoftë mosha e thyer, qoftë edhe të rit. Pa dallim moshe, ju mundeni me qenë në 40 vjeç, pa dallim moshe. Në kuptim, pa dallim moshe se nga se të rinjt nuk përdorin, shumica aty ne s'kan se biologjia. Të rinjt që po përdorin. Po them që domethënë duhet me pasën kujdes me ditën statusin tuaj shëndetësor, e sidomos statusin e juaj kardiologjik në mënyrë që të jeni në gjendje të përdorni apo të mos përdorni. Pastaj edhe doza është e rëndësishme në këto raste. Ai vjen doktor që farmacistët e kanë një formë të ndaluar mjashtit
pa udhëzim të mjekut? E në farmaci ato shiten si para farmak, nuk e di qysh është e rregulluar me kjo me ligj, po ata duhet me gjithsesi duhet më dhoni një këshill caktuar. Ka preparate të tilla që i kompallë me që shiten në te arkën e për pompa të benzinës. Po, ajo që nuk kam këtë ide. Ose në këto dyqane gjithçka 1 euro e të tjetër. Edhe pse në këtë aktivitetin që ju e përmendni, tani e lexova një ditë dikon 10 personalitetet më 10 personalitete shumë të njohura botërore që kanë vdekur në këtë punën që ju po përmendni, po ata nuk kanë përdorur, domethënë, kështu se o kom para 100 viteve, 70 viteve, 50 viteve kur s'ka pasur këto preparate, po njerëzit kanë vdekur. Pse nuk e braktis Gjilanin për të ardhur për të punuar për shembull, për të dhënë kontributin tën në Prishtinë? E du shumë Gjilanin, jo në Gjilan, individi në Kosovë nuk mundet me ndryshu kur gjo. Unë e kum pas ondër, e kum pan ondër, po ajo është, unë e kum pa ondër në gjatë studimeve të mija dhe gjatë qëndrimi tem 3 mujor në Poloni, e kum pa një profesor aty që ka bo për qytetin e vetë. Unë kum pas dëshirë me mujtë me bo qashtu diçka për qytetin tem, po nuk po, unë, më shta marim se s'jam unë nëjfar eksperti shumë i lartë, nëjfar burri shumë i mirë, po më përgjithsi në Kosovë, në këto kushte, është e vështirë me e bo ndryshimin. E shifni, s'po bo ndryshimin. Ndoshta është edhe gabim, ndoshta janë këto, ndoshta edhe gabim të menduarit, po. Fare Kosovën, ke pasur? Jo, nuk e di. Unë ndjena, shumë mirë ndjena. Po ku e gjej unë në emision kështu si me ty në Gjermani për shkak? Po të marrim përsëri. Okej, faleminderit shumë, punë të mbar, faleminderit edhe për kohën. E përdore pak më parë burri mirë, doktori mirë Qënke, se shikoj telefonata edhe mesazhe pafund. Kështu që e gjeni në Gjilan, sidomos ju qeni aty po rreth nëse do. Po, jemi tani në spital Swiss edhe puna po ecën shumë mirë. Suksese edhe një faleminderit, je gjithmonë në i mirëpritur, ndërsa ne do të shkojmë tek lajmet, rikthehemi në pjesën e fundit. Faleminderit edhe juve.